Mirë mëngjes, përshëndetje. Si jeni? Mëshëndet. Mirë, po. Zoti Ernest këtu. Ernest Hila, po. Po, gëzohem shumë atëherë që jam sot mysafir në shtëpinë tuaj, ose më saktë është emisioni Veri Jug, televizioni Report TV, që sot dëshiron që ndroj këtu tek qendrat tuaja në rrobaqepësi, por edhe në qendrën ku gratë endin pëlhur. Flasim dy fjalë për Rragamin tuaj. Po. Nuk di, është vendindja juaj apo jo Rragami? Kurse na kena fillu këtë punën me tezgjaheve, sikur a kanë tradit e nona u tona, gruja e ka trashigu për nërëz vetë, edhe mendimin e disa italianëve që jardhen me pa e me morë dhe gjona si për lurata, më ndaj fillu e kja punë që punojnë. Atëherë, ju lutën të ju pyes, sa familje jetojnë aktualisht në Rragam? Para fërsisht janë 220-260, para fërsisht e 500 banor, dhe më thonë mund tjetë. Dhe a vazhdon të jetë këtu bazë ekonomisë familjeve duhani, apo ka dhe ekonomi tjera ndimëse? Duhani a kryesorja, për mandej edhe... Vazhdon a ko, këtivohet duhani? Po, edhe emigracion, mandej që janë që i një mërën sa do pak, po vetëm me duhani edhe i kja punë që i kena najtë. Nësa juve këni zgjedhë të merë një më artizanat? Më artizanat, po. Si pas tradizës familjare? Po. Pra, ju thatë që edhe nëna ju është marë me... Po. Me rrëfen ose me... Po, me tezgjaheve. Me tezgjaheve. Me tezgjaheve. Me vegi, thonë Veri. Po. Kurse, unë kam punu dhe rrëfen edhe në kodë, si të nëvërhojtë, dhe më thonë, kodë sistemi tjetër, kam kënë këtë dhe qendra. Tu kënë rrëfen, dhe më thonë, kam bënë përpunimet e këtune gjonov që bëjnë gratë tezgjaheve. E kam përpunu, e ti kam bënë, dhe më thonë, për në zjerë produktin, pra. Në zjerë produktin, sikur e kërkan tregu në Itali atje. Me Italinë jeni lidhur? Me Italinë, Milano kena dyqanin tonë që ashtë. Bravo, ju përshëndes Ernest, bravo. Surprizë, bravo. Vele që unë se kam pa, po në pjaca do, më thojnë ashtë dyqani, duke thonë që trektën mallin tonë. Sa mirë, sa bukur. Po, shumë. Pra, gjithçka fillon me ide që nga nisja, që nga nana ju e mirë, po. Për të ardhë pasaj të rrobaqepësia ju e, thatë ju, po. Dhe të qendra që është këtu, qendra që punoj, po. E grave, që endin e tezgjaheve. Mirë, atëherë unë kam dëshirë që të hyjë fillimisht tek tezgjaheve. Tezgjaheve, po. Pastaj mund të shikojmë edhe produktet tuaja. Po, pra, ato që juve nxirrni mbas tezgjaheve, ku i rregulloni, i propononi, i bëni gati për treg. Për treg, po. Mundemi dot Ernest. Po, si, si. Ju falenderoj shumë atëherë. Mund të shkojmë? Ecim. Po. Unë marrëm kore bëqepsia, dhe me thonë që i bëj punimet, por për me administru punën e dhe tona e bënd vajza, që i ka marru shkollen, dhe me thonë e kam administratore të kësaj punishtë. Qendrës, ose punishtës? Qendrës që punojnë, po. Tu janë të zgjahat? Po, që më rrët edhe me modelet, e më rrët me skicat, e me të gjithë. Mund të shkojmë atëre, mund të shkojmë, falim dhejtë, Ernest.